Hapja e shpejtë e një varianti të ri të lisë majmunit në Afrikë po shqetëson Organizatën Botërore të Shëndetësisë. OBSH e shpalli këtë sëmundje virale si emergjencë shëndetësore publike që përbën shqetësim ndërkombëtar. Lia e majmunit u konstatua fillimisht në Republikën Demokratike të Kongos, ku me përhapjen e shpejtë ka shkaktuar deri më tani vdekjen e 450 të infektuarve nga 13.700 raste. Ato po përhapen me ritme të shpejta edhe në vendet e tjera në qendër dhe lindjet e Afrikës si Ruanda, Kenya, Burundi dhe Republika e Afrikës Qendrore. Qendra Afrikane për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve e shpalli variantin e ri emergjencë publike shëndetësore në gjithë kontinentin. Ndërsa është konfirmuar edhe rasti i parë i lisë së majmunit në Europë, Suedia konfirmoi rastin e parë të infeksionit viral me variantin e ri si të parin rast jashtë Afrikës. Autoritetet thanë se personi që është në gjendje të rëndë shëndetësore u infektua ndërsa qëndronte në një pjesë të Afrikës ku kishte një shpërthim të madh të sëmundjes. Sipas ekspertëve të OBSH-s, varianti i ri është shumë gjitës, përhapet përmes kontakteve të lëkurës, marrëdhënieve seksuale apo edhe përmes frymëmarrjes pranë një të sëmuri. Vdekshmëria deri më tani rezulton në 4%. Simptomat të cilat mund të rezultojnë fatale janë të ngjashme me ato të gripit, shtuar edhe fluskat në lëkurë që krijojnë edhe plagë. Në 2022-shin një variant më i butë i lisë së majmunit u përhap në 100 vende, përfshirë Europën dhe Azinë, duke shkaktuar 140 viktima dhe 87.000 infektime.